pastaj rrugtimin nga hania e Lezit për në Prishtinë. Prap, ate këmb bën, me ushtar apo me helikopter, si vazhdon këtë rrugtim. Ate u bë çarmatosja e policisë kufitare, ku edhe nuk e pritën mirë, si që thash, mbaj mend që kam pasur edhe ate kërcnime, kush jeti që unë ta dorëzoj armën. Komandanti me njerë ja ktheu dhe i tha... Nuk është kjo, po jam unë, ai që po turnoj në kuptimin. Pa, ne kemi urdhër të gjuajmë në... Nëse nuk dorëzoni, apo... Në persona, kush do qop, nëse kërcnojnë për kësujesin. Apo... Dhe ai me njerë tha, ta dorëzoj dhe këllofi, ndroj qëndrim. Jeta amër, thot poplin. Dhe vazhduan, ata vazhduan rrugën e vetë për në shtetin e tyre, apo ka ishen. Dhe ne vazhduam në këmbë të esnim deri në Lipjan. Kemi fjetur, kemi ecur, ko pas ko e dilnin edhe forcat ushtrisë shlimtare të Kosovës, që vështire kuptonin që duhet të çarmatosin, sepse në kuptimin... Dhe ata nuk besonin që kishte ardhur liria me nga dashuria për KFOR-in dhe për komunitetin ndërkombëtar që na përkrate, ishte se ne kemi të drejtë të ecim edhe me armë dhe çka do që bëjmë, ne kemi të drejtë sepse ju jeni përkrasit tonë. Dhe atë ishte një sfidë që ti tregoje, që sqaroje. Se tashmë nuk kishim nevojë për atë armë. Se tashmë nuk ka nevojë, është koha e paqes dhe nuk kishte lëvizje të lirë, nuk është lejuar me lëvizje lirë. Me armatim është. Me armatim, natyrisht, dhe edhe ata i çarmatosnim pak nga pak. Por ishin të gëzuar, kishte përqafime, kishte lot me ushtarët KFOR-it. Nga një herë... Në raport i kondërt me takimin e parë me ushtarakët serbë, me këta ushtarakët të shqiptarë, një jashtëzakonisht takim miqësor. Takim shumë miqësor, i afërt, di që të them. Do më me synin e mirë shi ishin tashmë edhe për këthyësit edhe ndërkëmtarët nga ushtria të nëshlimtare dhe nga të shqiptarë që kishën betër në Kosovë. Shiheshe si heron, si heron. Në ato ditë, natyrisht, sidomos kjo populata që kishte ngecur në Kosovë, për ta ishim herojt e vërtet, sepse ata pristin këtë moment çdo sekundë, ishte çdo sekundi tepër për ta. Jeta vdekje, jeta vdekje, jeta. Gjatë kësaj kohë, kur Mimoza po luftonte, si patë njëllisua për Kosovën, ditë të gjë për fatën e prindërve që kishte lënë Prishtinë? Kontaktet nga Macedonia, natyrisht që i bënëm një telefon, po ditët që kemi qenë në kampin e KFOR-it Macedoni, nuk dinim gjë. Nuk dinim gjë. Edhe kisha një frikë të madhe, sepse veç pata dëgjuar pas taj që trupat rusë kishin hyrë në aeroportin e Prishtinës. Dhe ko pas ko e pas dy avësh kër arritëm në Prishtinë, sepse u stacionuam edhe në Lipjan. Rëktimi zëtë dy avë, hanja lezë Prishtinë zëtë dy avë. Kemi pas stacionim edhe në stacionin policor të Lipjanit, sepse kemi pastaj në pozicionuan që të punomin në policin ushtarake. A ty stakuat polic ushtarak sërmë? Kishin lëshdu, shumë. Kishin lëshua.